Ne kthemi sot të flasim tani për turizmin. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun gazetar Albi Xhunga. Albi, shumë faleminderit që jemi ne. Nuk e di nëse dëgjojmë. Albi, dëgjojmë? Po, dëgjojmë. Faleminderit ju për ftesën, çaj. Me kënaqësi. Ke patur një shkrim interesant në shtyp sa i takon turizmit, ku pak a shumë ngre pikpyetjen nëse bëhet fjalë për një bekim apo mallkim në kushtet kur pjesa më e madhe po e interpretojnë turizmin si bekim, madje janë shqetësuar për plazhet e bushatisur. Ju kemi patur një këndvështrim tjetër. Si e shihni zhvillimin e këtij sektori në vendin tonë? Kjo çështje ka disa aspekte, Gjoj, dhe natyrisht do të them se kemi disa pikpamje. Që turizmi është një faktor zhvillimor që sjell të ardhurat, kjo nuk vjet fare në diskutim. Që një pjesë e popullsisë shqiptare, këtë një pjesë e bizneseve shqiptare dhe të punësuarve në këto biznese përfitojnë nga turizmi, as kjo nuk ka asnjë diskutim. Nuk ka diskutim as fakti që sektori turistik dhe bumi turistik rrit të ardhurat për qeverin shqiptare. Më thonë, këto janë nanët pozitive turizmit, që për cilat gjithë jemi të kënaqur. Por turizmi ka dhe një anë tjetër, ka dhe anën tjetër të medaljes, e cila është më e errët. Dhe për të cilën flitet në vendet evropiane, por unë vërej që në Shqipëri mungon në debatin publik. Atëherë, zhvillimi turizmit, Gjoj, duhet ketë plan. Dhe më thonë, duhet jetë zhvillimit, duhet bëhet në plan, i studiuar që tjetë një zhvillim i qëndrueshëm që reziston kohës, mos jetë kaotik dhe të mos sjellë probleme për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Turizmi masiv, ose mbi turizmi, le të themi, është problematik, sepse turizmi masiv i bën qytetet të pajetueshme. Turizmi masiv... Shmimet, zoglarë, në atëherë, rritën kostot e jetesës për qytetarët shqiptarë, dhe më thëmë vetë marim Tiranën në kërë qytete. Shmimet e qërave sot në Tiranë janë të papërballueshme për çiftet e reja, për qytetarët. Dhe më thëmë, kemi adultë që vjojnë të jetojnë në shpinë e prindërve, sepse nuk paguajnë dot një qëra. Dhe këtu, dhe më thëmë, turizmi ju rritë kostot e jetesës qytetarëve. Turizmi, dhe më thëmë, rritja kërkesës nga turizmi, ka rritur edhe të gjithë shmimet e tjera, kemi të bëjmë inflacion. Dhe më thëmë, kjo përplaset në bugjetin fragil të familjeve shqiptare. Dhe këtu linë pyetja, kush përfiton nga turizmi? Sipse dreqin e mori, një operator turisti, nuk i shetë turistit vetëm një dhomë hoteli, një shezlong në plajsh, apo një tryez në restoran. A i shetë turistit dhe bugurit natyrore ambientin shqiptar. Dhe këtu pronar, nuk është pronar i hotelit dhe bërë rezortit, po pronar janë gjithë shqiptarë. Dhe nga të ardhurat, nga turizmit, duhet të përfitojnë gjithë. Mua nuk më duke që kjo pëndodhë, dhe me keqë është se nuk kemi shifra. Dhe me thëmë, burët që rria shqiptare në bumin turistik, po nuk në thuet, sa të ardhura, shtes kanë ardhur nga turizmi, dhe që është më rëndësishmja, kush ka këto para, kush përfiton nga këto para. Sepse ka detajet shumëtuara, dhe me thëmë që në bënd të kuptojmë që kjo para nuk për ishpërndajet, dhe madje kjo para nuk për përdoret as për të menagjuar problemet që sjellë dhe turizmi. Një shëmbull konkret, së fundmi zëvëndës kryeministre e Zonja Balugu, kanë zjerë ushtrin për të pastruar plazhet shqiptare. Kjo përveç se është një fenomen i shëmtuar dhe pak poshtrues për ushtrin shqiptare, nuk është roli ushtrisë të pastroj, por në ngrej një problem tjetër. Atëherë, bashkit të cilat kanë flukse turistike, tyre bashkive ju anëritur të ardhurat, se këto bashkit nuk rrisin kapacitetet e pastrimit, po duhet ndërhy ushtria e shtetit për të pastruar plazhet shqiptare. Do të thënë, kemi është çështje shumë e gjerë kjo, Gjoj, së cili fatkeqësisht deri tani në diskurin publik shqiptar i shikohet vetëm ana pozitive, vetëm ana e të ardhurave, dhe nuk shikohet, do të thënë, problemi që kjo sjell. Sepse me një turizëm të mirë studiuar, me një turizëm i cili zhvillohet me plan dhe në bazë të kapacitetit, se ka limite Shqipëria, Gjoj, për të pritur flukse turistike. Dhe më thënë, ti mund duash më shumë turist, pa aq plazhe ke,
Dhe çfarë po ndodh tani? Një aspekt tjetër shumë problematik është bumi i ndërtimeve. Dhe më thënë aty ku ti ke dy hotele, për një plazh, ndërton dhe një hotel tjetër në mes, ndërton dhe ca hotele tjera mbrapa, për i plazhi po aq është. A kupton? Dhe kjo nuk e di, do të thonë, më duket kaotike dhe problematike në termat të gjatë. Nuk është një turizëm i qëndrueshëm, i cili zgjat në kohë dhe i shëndetshëm dhe nga i cili përfitojnë të gjithë. Albi, por ka diçka që ju e keni ngritur në shkrim, unë e kam përmendur dhe në biseda me ekspert të turizmit që kemi më shumë konsum në via logjike dhe fermerë që ankohen ende. Si ka mundësi që nuk shiten prodhimet vendase me gjithë të konsum të shtuar? Faleminderit për pyetjen, Gjoj, shumë interesante. Atëherë, ky është një problem tjetër, një problem thelbësor dhe këtu ne kuptojmë se ne nuk kemi qeveri praktikisht. Nga turizmi, nuk do duhet të përfiton të vetëm hoteli, restoranti, apo qoftë supermarketi. Do me thënë shitësi fundori i produktit, po do duhet të përfiton të i gjithë zinxhiri ushqimor. Që njësë që nga fermeri, dhe mbaron të shitja finale në tryezën e restorantit. Kjo nuk pëndodhë. Që kjo nuk pëndodhë, e guptojmë nga disa dhëna. Natyrisht nuk kemi shifra nga qeveria shqiptare, po kemi protestat e fermerve shqiptare, cilët ankohen se nuk konkurojnë dot në treg. Fermerët shqiptarë nuk konkurojnë dot në treg për shkak të mungesës e subvencioneve nga qeveria shqiptare. Dhe me thëmë, ndihma shtetërore për fermerin është inexistente dhe ai nuk konkurojnë dot në tregun shqiptar. Dhe atërë, qëfar në ndodhë? Në ndodhë që falë turizmit shqiptarë, shiten dhe temi frutat e perimet Maqedonëse. Dhe fermeri shqiptarë është jashtë kësaj. Ne nuk kemi rritet prodhimit, dhe me thëmë, bume turistike, nga bume turistike nuk përfiton vetëm industrija turizmit direkt. Përfitojnë dhe industri tjera të cilat furnizojnë në industrinë e turizmit. Por në Shqipëri po ndodhë fenomen i shëmtuar që falë turizmit shqiptar po përfitojnë buqësit dhe temi e vendeve qinje dhe jo fermeri shqiptar. Dhe është faj i qeverisë këtu apo i fermerve që së konkurojnë ndodhë? Është faj qeverisë Gjoj, sepse fermerët e vendeve fqinje, si Maqedonia dhe Kosova, subvencionohen, kanë planet mira subvencioni nga qeverit e tyre, dhe arrin të dalin në tregun shqiptarë, me gjithse kanë dhe kosto shtesë transporti, arrin të dalin më lirë se fermerit shqiptarë, i cili nuk ka asnjë ndim. Ju keni trajtuar në emisionet tuaja skandalit të tipit që në Shqipëri janë vjedhur dhe paratet taksa paguësve europian që duhet shkoni në ndim të bujqësis, do në ta. Të janë fenomenet shëntuare që ndodhin që bënë që ekonomia shqiptarë të mësjetë performantën totalin e saj. Dhe nga turizmi shqiptarë të përfitoj më shumë fermeri Maqedonës se sa fermeri shqiptarë. Albin, të kohë, qërë pretë të ndodhë realisht me sektorin duke padur parasysh këta treguës? Duhet të ketë, po themi, një ndëryrje për mirë nga qeveria, për regula më të mira, për praktika më të mira, apo beson se do të vazhdoj të zhvillohet në këtë, po themi, rëmujnë e pjeshme në zonat sektuara? Unë besoj, Gjoj, se me këtë qeveri që kemi, rëmuja do të vazhdoj, këtë qeveri do të përpiqet të sjellë sa më shumë turistë në Shqipëri pa prekur problematika që kjo sjellë, pa pasur parasysh kapacitetet e Shqipërisë. Dhe më thënë, në një qytet me mbi turizëm, me turizëm masiv, edhe të ardhurat jam timituara. Kemi parasysh që turizmi masiv përbëhet më shumë ti nga turistët low cost që vinë në këtu turime low cost. Letemi pa banalizuar janë turistët e dyreqeve që vinë aty në Tiranë të ngrenë shpimin e qerave, të bënë qytetin pajetueshëm, dhe të ke fundet nga këtë turist nuk kemi përfitim shumë të madhë. Ndërkohë që kjo qeveri do të vazhdoj të bëjë këtë, sepse po të shikosh zërat ekonomik për kësaj qeverie, i vetëmi zë pozitiv është turizmi. Viti ardhë që më është një vit zgjedhjesh, një vit elektoral, dhe natyrisht do me thënë që Edi Rama do dojtë atund në këtë kartë të sukses ekonomik në fushatën elektorale për të marrë vodën e shqiptarëve. Në nuk prezë me thënë që të kemi një plan regulues të turizmi, që këtë turizm të jeti shëndetshëm, që të ketë plan edhe në ndërtime, edhe studim kapacitetet që të marrë me shë turisa sa mund presim të këtë fundit, sepse kjo dhe të rriste në dotjen, sepse kjo i bën vizitat pakëndshme. Më dini të japë një shëmbull, Gjoj,
Kryetari i bashkisë së Dubrovnikut u sjell në vitin 2017 me premtimin për të ulur numrin e turistëve në qytetin e tij, sepse një numër i lartë turistësh drejtimori bën qytetin pakëndshëm edhe për ata vetë. Kush do donte të shkonte në një qytet, për shembull si Venecia që kanë 100.000 vizitorë në ditë, vetë në vend të shkosh të shikosh Piazza San Marco, ti nuk ecën dot në rrugë. Do të thoni një turizëm me gjendje kaotik që as nuk e shijon ja. Edhe zotëria kryebashkiaku i Dubrovnikut, Mato Frankovic, ka arritur të përgjysmoj numrin e turistëve në qytetin e tij dhe këtë e konsideron si sukses. Natyrë, fakti që kjo është pritur mirë nga popullata, vërtetohet se ai u rizgjodh në vitin 2021, sepse mund të mendohet ëh që një politikë e tillë, e cila ul fluksin, natyrisht ul edhe të ardhurat, ëh mund të sjellë revolt qytetare në një qytet që jeton kryesisht nga turizmi si Dubrovniku, por jo, qytetarët e rivotuan, sepse askush nuk do të jetojë në një qytet të pajetueshëm, edhe pse mund të ketë në xhep 5 para më shumë. Albi, po Shqipëria e performon dot këtë turizmin elitar, sepse dëshira është, por sa janë mundësit? Turizmi elitar, Joey, nuk e di, mund të performoj, po në shifrat limituara, sepse turizmi elitar do shumë infrastrukturë, do shërbime të nivelit shumë të lartë, do rezorte të nivelit shumë të lartë. Shqipëria ka limitet e saj. Unë besoj që edhe në këtë fushë, domethënë, Shqipëria ka limitet e saj. Unë besoj të zhvillimi një turizmi, le të themi, mesatar, atyre turistëve që vijnë, shpenzojnë para dhe duke larguar turistin low cost, i cili sjell vetëm numra shumë plera, shumë kaos dhe jo ndonjë para të madhe, dhe ne mund të fokusohemi ndoshta jo tek turizmi elitar, se ndoshta nuk i keni kapacitetet për këtë, por ke turistin mesatar. Ka politika qytete si Berlini për shembull, sepse kjo problematika e turizmit xhoi, kjo temë mungon në Shqipëri, po diskutohet sot në çdo vend të Evropës. Në Berlin, për shembull, politikat e qytetit kanë bërë që nga tregu të zhduken rreth 10.000 apartamente Airbnb dhe të ndalohen logacionet e apartamenteve Airbnb për në afatshkurtër, për qëndrime afatshkurtra. Domethënë, berlinezët nuk e duan atë lloj turisti që vjen 2 ditë për të bërë selfie në Berlin dhe ikën. Një turist jo kaos që nuk sjell një para të madhe, do sjell vetëm kaos, rrëmuj, plera, etj. Në këto tema unë besoj që do fillojnë të zhvillohen edhe në Shqipëri, sepse qytetarët shqiptar duan të bëhet të ndjeshëm. Domethënë, po shikosh Joy, jo vetëm Shqipëri, por kudo, në qytetet turistike bëhen të pajetueshme. Është edhe aspekti i rishpërndarjes së pasurisë. Duhet na thonë, ok, dhe këta qytetarë për e bëngë të sforca, të jetojnë në një qytetë në bipopulluar, për drejtë e mori këta qytetarë duhet marrën diçka mbrapsht. Sepse, si që thamë, sipër, Shqipëria nuk është vetëm e qeverisë, Shqipëria nuk është vetëm e pronarëve të rezorteve turistike, Shqipëria është e gjithëve, dhe në qëpëse të ka të ardhur nga turizmi, do duhet të përfitojnë gjithë. Dhe jo vetëm dhe themi miqtë e kryeministrit, cilët i ka të bërë investitor strategjik, kjo është një gjithë tjetër i besedës për sajtë, të dhe të zjadë është i më shumë. Eko, Albi, dhe i pyetje të fundit, se i takon edhe turizmit si prioritet, mund të trajtohet kështu, apo është disi, po themi, shumë optimiste që Shqipëria të pretendoj që të ketë turizmin si sektor primar të të ardhurave? Kjo varet nga kapacitetet, që këtë përgjigje nuk mund të japë kështu a priori, dhe me thëmë duhen studiuar zona turistike, duhen studiuar kapacitetet që ato mund të mbajnë, duhen bërë llogari pastaj, se sa të ardhura mund të kemi. Dhe kjo pastaj në raport me të ardhurat me prodhimin e brendshëm bruto të shtetit shqiptar. Unë nuk besoj që turizmi mund të jetë zëri primar i ekonomisë shqiptare, po shikosh se në Bashkimin Evropian turizmi përfaqëson 10% të ardhurave. Dhe po të kemi parasysh që kontinenti evropian është kontinenti më i vizituar në botë nga turizmi, sepse në Evropë ka shtete të bukura, shtete me histori si Franca, Spanja, apo qoftë edhe Greqia. Dhe kur turizmi nuk është bërë zëri kryesor në këto shtete, megjithëse është një zëri i rëndësishëm, duhet të them, unë nuk pres që këtë të shohë në Shqipëri. Pastaj kisha përçtuar edhe në planin e ndotjes me Zeu Joey, sipas një OECD me prestigj botëror, WWF,
për shndërohet në një detë koshperësh. Do të thënë studimet tregojnë se në mesdhe e hidhen rreth 600.000 ton plera në vit. Studimet tregojnë se peshqi dhe midhjet e mesdheut kanë nga 20 deri kanë plastik brenda, do të thënë të patretur, dhe kur i blejmë ato peshqit të hanë plastikën bashkë me peshqin, do të thënë niveli ndodhjes është bërë frikshëm. Shqipëria as në këtë plan, do të thënë, nuk duket të ketë projekte mbrojtëse, siç ka filluar të ketë në shtetet ndryshme europiane, zona detare të mbrojtura ku nuk lejohet as trafiku detar, as peshkimi etj., do të thënë për të mbrojtur biodiversitetin. Do të thënë turizmi duhet të parë të mirë dhe të këshia të vjen peshore, sa është e mira kjo para që po na sjell, dhe sa është e keqja ndotja dhe efektet, do të thënë efektet negative që ai sjell. E qartë, Albi, të falenderoj shumë për një debat ndryshe për turizmin. Ne si diskutojmë. Faleminderit ty. Mirë, do shkojmë publicitet, kthehemi vetëm pas pak.